Duke me treqe, e mos i bëni mal. Duke me treqe ai duke vazhduar juve. Po të mirë. Fotografia i asaj. I atë. Situata vazhdon të jetë e rëndë, ka qenë një ditë e gjatë sot nga të gjitha forcat, jo vetëm ato të Bashkisë Mallakastër, po në ndihmë kanë ardhur dhe forcat e ushtrisë edhe zjarrfikëset, jo vetëm të qarkut, po edhe nga Berati edhe nga Cërriku. Është punuar gjatë gjithë ditës në terren, së bashku i ka ardhur për përforcim edhe avioni i cili ka bërë pjesën e vet, por situata vazhdon të jetë e rëndë. Kemi vatra të reja të cilët përhapen, si e shikoni edhe aktualisht këtu, që kemi kaluar pjesën e rrezikut nga fshati i Ribanit dhe kemi mundur të shmangim të gjithë pjesën e banuar, por vazhdon të mbetet e masivi pyjor i Ngraçanit rreziku ende i zjarrit. Po vjen mbrëmja dhe nata gjithmonë është e vështirë. Çfarë masash janë marrë? Siç është e vështirë për të ndërhyrë, gjithashtu ka dhe një lehtësi sepse intensiteti i zjarrit gjatë natës bie, duke qenë se pushon edhe era dhe nuk e favorizon përhapjen në pika të tjera. Ne do të vazhdojmë të jemi gjatë gjithë natës në terren, si ditën e djeshme, qoftë edhe për të monitoruar përhapjen e zjarrit, po gjithashtu edhe pranë qendrave të banuara. I bëj thirrje të gjithë qytetarëve që të kenë kujdes dhe të jenë vigjilent, qoftë për pronën, qoftë për jetën e tyre dhe të dëgjojnë të gjitha autoritetet sipas udhëzimeve që ju jepin në kushtet kur do të ketë nevojë për evakuime të mundshme. Është dita e tretë që po mbyllet, po hyjmë në ditën e katërt. A keni një thirrje për pushtetin qendror, ndonjë ndihmesë që duhet të bëjnë ata akoma më shumë për t'ju ardhur në ndihmë juve nga ajri? Nuk është e vetmja pikë e zjarrit që është në Shqipëri, e dim që ky është një sezon i ngarkuar nga të gjithë, po kanë qenë të gjithë në dispozicion të Bashkisë Mallakastrës dhe të prefekturës të forcave të emergjencës lokale dhe ato kombëtare, ushtria dhe forcat nga ajri nuk kanë munguar, po organizohen për ditën e nesme që të shohim dhe inshallah besojmë që do të realizojmë dhe shuarjen përfundimtare të zjarrit. A përbën rrezik për banesat? Deri tani është shmangur rreziku për banesat dhe është vetëm në masivin pyjor, kështu që shpresojmë që ta mbajmë në kontroll dhe ditën e nesërme. Faleminderit. Faleminderit. Atëherë siç jeni besoj në vend dijeni, gjatë ditës të djeshme dhe të sotme vatra e zjarrit është zgjeruar, pavarësisht ndërhyrjeve dhe koordinimit të gjithë forcave në terren, mbështetjes nga AKMC-ja dhe mbështetjen me mjetet ajrore, helikopter dhe avion për shuarjen e flakëve dhe operimin e forcave në terren, koordinimin e zjarrfikëseve të disa bashkive, Bashkisë Mallakastër, Beratit, Fierit, Patosit, Roskovecit, Albpetrolit, gjithë forcat në terren. Ka qenë e pamundur për disa faktore, para për shkak të terrenit shumë vështirë që është zona ku janë vatrat e zjarrit, është një terren kodrinor shumë i vështirë për ndërhyrë me mjetet tokësore. Gjithashtu era e fortë ka bërë të pamundur frenimin ose izolimin e flakëve. Faktor tjetër që ka favorizuar temperaturat e larta po ashtu dhe në është një situatë edhe me bimësi e cila favorizon përhapjen e flakëve, është bimësi pish e cila nuk frenon, por favorizon hapjen e flakëve. Sot kanë operuar diku te 110 forca në terren, nga të cilat 35 kanë qenë forca zjarrfikëse, të zjarrfikëse siç e përmenda më parë, kanë qenë rreth 45 forca të ndërmarrjeve të emergjencave civile, ndërmarrje shërbimeve të Bashkisë Mallakastrës, 45 efektivë të ushtrisë, të cilët gjej rastin t'i falenderoj edhe për ndihmën e konsiderueshme që kanë dhënë, po pavarësisht këtyre, për shkak të erave, sidomos në periudhën tani mbasdite dhe afër darkës, kemi një përhapje të zjarrit masivin pyjor të Ngrashanit dhe pak në pjesën e Lofkën Drenies në krahun tjetër nga pozicioni që ndodhen. Forcat në terren për momentin do pezullojnë veprimtarinë e tyre, thjesht do të kalojnë në monitorim. Kemi pasur ndihmesën edhe policisë së shtetit për të pasur gjithmonë gatishmërinë në rast se do nevojitesh evakuimi i banorëve në zona të caktuara siç ka qenë zona e Rripanit. Aktualisht do të punohet gjatë natës me monitorimin dhe mbajtjen në vëzhgim për mos të pasur problematika të theksuara dhe menjëherë nesër në orën 5, 5 e gjysmë me të gdhirë do të fillojmë operimin me të gjitha forcat, qoftë nga terreni, qoftë nga ajri, kemi koordinuar edhe me Drejtorinë e Përgjithshme të Gjendjes Civile për të pasur një ndërhyrje sa më të shpejtë nesër nga ajri për të bërë të mundur izolimin e vatrave të zjarrit në këtë zonë. Me banorët e fshatrave që rrezikohen është folur, janë vënë në dijeni të marrin masa? Me banorët kemi qenë në kontakt gjithë ditën të gjithë ne, qoftë si struktura drejtuese të bashkisë dhe unë personalisht, por edhe institucioni prefekt dhe të gjithë gjatë gjithë ditës së djeshme dhe ditës së sotme në kontakt të vazhdueshëm me ta, jo thjesht janë vënë në dispozicion, por janë bërë të qarta, janë krijuar edhe mundësitë për të pasur nevojë, në qoftë se do kenë nevojë për sistemim, të sistemohen të tjera. Aktualisht nuk paraqitet një nevojë e tillë, janë, kemi gjetur mirëkuptim të plotë me banorët për çdo situatë, nuk besoj që do të kemi problematika lidhur me banesat dhe me banorët. Shpresojmë që mos të ketë dhe nuk besoj që do të ketë.